artistike Bajram Curri nga Krusha e Madhe. Është ndër shoqëritë më aktive në komunën e Rauvecit. Kjo shoqëri artistike e kultivon frymën popullore në repertuarin e vet. Prandaj i ftojmë që sonte para jush të prezantohen me disa pika të zgjedhura artistike. Valle me motive pune, grupi i valltarëve të rinj. Mora rrugën ka manastiri, këndon Elida Gashi. Këngë për Haradinajt, Rita Kastrati. Mlin di djallë dhe u gëzova shumë, Hysni Gashi. Valle me motive nga Veriu, vjen grupi i valltarëve. Një duart rrugitje për ta.
Oh.